mbrëma miq të TV7 dhe ju të dashur shikues të programit ton Familja 7, ja ku jemi takuar përsëri në këtë të diel, duke shpresuar që java që lan pas të ketë lënë pas edhe të gjitha ato ndoshta ndjesitë këqija që mund të kemi pasur, lodhjen e gjitha energjitë e këqija, për të filluar një javë të re me pritshmëri të reja dhe lajme të mira urojmë. Ndërkohë që në këtë program të sotëm do të fokusohemi tek ajo që është ndoshta ngjarja më e rëndësishme për popullin ton fshin Kosovën, sepse si sot në këtë muaj Kosova kujton 20 vjetorin e eksodit të lëvizjes së shqiptarëve të Kosovës drejt kufive shqiptar për shkak të luftës atje. Ne do të kemi një seri intervistash të cilat i kemi realizuar me disa pastorë në Kosovë, duke shpresuar që nga java në javë ju të dëgjoni pak dëshmi dhe histori të asaj se çfarë ka ndodhur në vitin 99 në Kosovë. Me të parin do ta nisim kështu me Femi Cakollin, i cili na tregon edhe ai pritshmëritë e tij apo përjetimet e tij mbi luftën në Kosovë. Kështu që unë do ftoja miqtan të TV7 të qëndrojnë me ekranin ton edhe të ndjekin kështu këtë intervistë dhe këtë dëshmi të pastor Femi Cakollit. Miq të programit Familja 7, jemi zhvendosur në një tjetër ambient këtë herë me pastor Femi Cakolli, njëkohësisht edhe president i Kishës Protestante Ungjillore të Kosovës. Pastor, faleminderit që pranove të diskutojmë sot për këtë 20 vjetor të luftës apo të eksodit të shqiptarëve të Kosovës. Mirë se keni ardhur të gjithë. Faleminderit shumë. Jemi këtu në një ambient të bukur të Kishës, edhe po diskutonim pak, më bëri përshtypje domethënë ajo ideja e historisë që po flisnim pak gjeografinë, pak nga të gjitha për shqiptarët. Po sot kujtojmë, le të themi, një moment shumë të veçantë, 20 vjet nga ajo që ndodhi në Kosovë me luftën me eksodin, pas këtyre 20 vjetësh. Si e shihni sot Kosovën? Sa ka përparuar, sa ka ecur në këndvështrimin tuaj, po edhe cili është perceptimi i shqiptarëve të Kosovës në përgjithësi? Ne përgjithsisht ishim rritur çdo herë në një lloj ambienti atmosfere të luftës, çdo herë, edhe kur kishte një lloj paqeje në kohën e shtetit ish Jugosllav. Unë mbaj mend çdo herë në familjen tonë për rreth edhe si student kur studioja, kur takoheshim çdo herë ne flisnin për luftrat. Se edhe do të bëheshin luftrat kush që në armiq tonë kështu. Pra populli ynë është rritur me atë ndjenin se luftat do të ndodhen edhe luftat ne jemi në luftë. Por tani pas 20 vitesh, mendoj që Kosova ka ndryshuar në shumë pikpamje. Unë personalisht e shoh që Perëndia ka siguruar paqe, ka siguruar prosperitet, ka siguruar mirëqenie, edhe mund të them nga ajo që duket edhe që nuk duket që shqiptarët të Kosovës mund t'i shosh vetëm nga dukja. Shikoj fotografitë që ishin para 20 vitesh, edhe të rrugëve, edhe të shtëpive, edhe të veturave, edhe çdo gjëje. Andaj them se ka dallime të shumta. Mund të them që është për inkurajem kështu edhe ndoshta sociologjik që shqiptarët e Kosovës sikur më përpara nuk kanë standard ekonomik më të madh se tani. Nuk kanë hangër kaq mirë, nuk kanë pasur kur makina më të mira, kur shtëpi më të mira, edhe kur më shumë se tani që udhtojnë shqiptarët e Kosovës në vikende, shkojnë në Tiranë, shkojnë në Sarandë, shkojnë në Shkup, shkojnë në Sofje, shkojnë në Selanik, edhe kthehen, edhe bëjnë pushime, bëjnë tregti, vizita. Unë mendoj që ka shumë zhvillime të mira, normal që ka dhe sfida, por ndryshimet janë të mëdha kudo, në cilin do aspekt. Ndërkohë, për të kthyer pas te ajo periudhë, ju si e kujtoni personalisht? Nëse do ta përmbledhnit me fjalë të shkurtra apo ndoshta edhe me një përshkrim të detajuar të gjithës asaj, çfarë titulli do i vini, çfarë ishte ajo që ndodhi? Kosova ishte një vend ku historikisht kishin ndodhur disa betejë të mëdha, betejë vendimtare mes civilizimeve dhe perandorive, edhe kështu njihej si një zonë ku ndeshin shpeshherë luftra. Nga ana gjeografike me që përmende, besoj që teleshikuesit tuaj kuptojnë dhe dinë që terreni i Kosovës ka një relief interesant, sepse është një vend i vogël, por prej këtu lumejnë e saj derdhën në 3 detra të ndryshme. Edhe kjo i jep të kuptoj se ka një farë gjeografie interesante këtu. Edhe këtu jenë ba 2-3 beteja tepër të mëdha.
Edhe kështu është vendosur pak shumë sikur në një lloj targeti, fush betejë, arenë luftrave për ndeshje. Edhe kjo ka ndodhur vazhdimisht. Për shembull, në kohën këtë luftën e fundit që ndodhi, Kosova u okupua nga forcat serbe, kështu një okupim klasik në gushtin e vitit 1990. Me forca ish jugoslave, dhe thotë, policore dhe ushtarake. Edhe mbaj mend shumë sepse isha student në vitin e 2 atëherë në Prishtinë këtu. Dhe mendoj që luftë do ketë një luftë frontale me njëherë. Por nuk ndodhi këtu. Aty ku gjithë shteti ish Jugosllavi ishte fokusuar se këtu do ndodhte lufta, nuk ndodhi. Lufta u zhvendosi diku tjetër. Pra atë mlef që serbët e kishin akumuluar dhe disa popuj tjerë ndoshta të ish federatës kundër shqiptarëve dhe kundër Kosovës nuk u der këtu në fillim. Prandaj për të ardhur tek titulli që kërkoni, mendoj që ky Perëndia e mbrojti Kosovën që ai mlefi i parë. Këto zjarret e para nuk u derdhën në Kosovë. Shkuan andej ku nuk pritej. Për shembull, Bosnia ishte vendi më multikultural i ish Jugosllavisë edhe që ishte jeta kozmopolitane më e njohur ndoshta në gjithë Evropën, për sa përket besimeve të ndryshme, kombeve të ndryshme kështu. Vërtet filloi nga Slovenia, zbriti në Kroaci, pastaj në Bosnjë kështu. Edhe kur pothuajse shumica e atyre njerëzve që ishin, sidomos nga pala serbe, që kishin atë mlefin edhe urrejtjen më të madh ndaj shqiptarëve, Perëndia bëri që të zhdukshin ata, nuk jetonin më. Ishin vrarë për betejë ndryshme. Dhe tani erdhi si thua kjo beteja finale në Kosovë. Edhe po serbët ishin lodhur nga ato luftra. Edhe ishin të çorientuar, edhe ata vranë, sidomos u zemëruan me humbin e luftrave tjera në Jugosllavi. Në Kosovë filloi pak më shumë në 98, ishte një betejë gjatë verës, më shumë tani pak dimrit, por ajo që ishte më të mërshmja filloi në janarin e vitit 1999. Ishte kulm domethënë mesi i janarit, në Reçak, ku është bërë një masakër aty, pastaj filluan bisedimet e Rambujes, edhe pastaj ndodhin sulmet e NATO-s, edhe luftra më të mërshme ishte prej 24 marsit deri në 12 prill, si 12 qershor, 12 qershor. Kjo ishte ajo faza më të mërshme që njerëzit pësuan. Unë atë kohë isha këtu, edhe mund të them që me që kërkuat pak titullin, do të thoja që Zoti na kurseu nga mlefi kaq i madh urrejtës i serbëve edhe mallkimi i tyre, na mbrojti. Po padyshim për tek kësaj që ti vendos titull, kam përshtypjen që në punën tënde si pastor apo si besimtar në kishën ku shërbejnë atë kohë, ke dëgjuar pafund, ndoshta edhe në një person që thot, pastor, po pse e lejoi Zoti këtë? Çfarë përgjigje do i jepi? Në të vërtetë njerëzit ishin të përgatitur për më të keqen. Edhe unë isha arritur çdo herë me tregimet që do të vritmi këtë ditë, edhe ne bënim roje. Shtëpit, shumica e familjarëve s'po them në Prishtinë, po në përfshatra, shumica e familjarëve kishin roje gjatë natës. Ishin një lloj roje që nuk i besoj, ata thonin që nuk i besohet shkaut, serbit, se mund të vinë të natën. Kjo ishte ngulitur në si thush në psikologji, në mendjen, në ndërdijen e secilit kosovar, që ata mund të vinë në cilin do moment. Kjo është pak shumë e çuditshme dhe vërtet ndodhi pastaj. Ndodhi ai që priti, ndodhi. Po njerëzit pra nuk ishin shumë të befasuar me këto luftrat. Ky grupi besimtarëve që ishte në atë kohë ishte tepër i vogël. Komiteti ungjillor këtu ishte, për kohën që po flasim, ndoshta më pak se 220 veta, themi 200 veta, ishin pak. Po ishin të rregjur, sepse ne ishim për 10 vjet gati në robëri dhe ne dinim atë pesh. Tani, nuk ishte shumë kjo e pranishme habia, se çfarë po lejon Perëndia.
ishte habia si Zoti do të mbyllë dhe kur, më shumë ishte kjo. Si do të ndodhë, si do të shpartallohej, si do të fitonin. Si do të jepnin fund. Po, fundi shikonin njerëzit, jo shumë, ishin njerëzit gati të vriteshin, edhe ishin gati për luftë, ishin gati për çdo gjë. Unë mund të them, nga ajo përshtypje se unë e kam përjetuar vetë në Prishtinë, isha izoluar, s'kisha mundësi me dal jashtë qytetit. Ka pasur ndjenje kur unë isha më shumë gati me dal, edhe me uvra, me gjetë vdekjen, se sa me prit vdekjen. Se të jesh brenda, vetëm të rrish brenda një objekti, të rrish brenda të vije është më vështirë. Për më tepër me frikën. Po, se ti po jeton me frikë, prandaj unë isha duke përballë, okay, do dal, s'ka problem, atë jenë atje, do dal, le të më vrajnë atje. Jo ti pres derisa të më vinë këtu. Pra është, shikoj, në luftë njerëzit ndryshojnë shumë, është pak ambienti i tillë. Megjithatë, ti e përmendë pak që domthonjë gjithkohon ka qenë kjo pjesa e izolimit, kjo pjesa ndoshta e dëshirës për të dalë dhe pse jo. O le të mbarojnë, nëse është ashtu le të mbaroj gjithçka, po. Në këto momente, qoftë frike, pasigurie, lufte, gjithçka që dëgjoni, çfarë ka qenë ajo që ju ka ngushëlluar, ose ndoshta një leitmotiv, një varg, një inkurajim, një gjë që të ka mbajt shpresën gjallë. Kuptohet në kohën e krizës njerëzit çdo herë do të kërkojnë më shumë thellësi, do të kërkojnë më shumë përgjigjet. Në kohët kur janë të thella të kërkon vetëm në ato momente. Unë po kuptoja planin e Perëndis pjesë, copa, kur po lexoja sidomos ato librat në 10 vjetër, se si Perëndia po ndërhynte kështu. Për mua ishte shumë e qartë, për shembull, kuptoja planin se si Zoti punonte në Egjipt me popullin e Izraelit. Tani Miloševići kishte një plan për t'i larguar njerëzit nga Kosova, të rinjt, duke i kërcënuar se kështu. Dhe ata shkojnë në perëndim, edhe këta gëzoheshin se kështu do të zbraznin Kosovën. Por planet në fund doli se u dolin huq, sepse ata po i mbanin familjet ekonomikisht dhe pastaj u kthyen luftëtar. Shiko, si Perëndia po e përdorte largimin e këtyre për të kthyer për ta mbrojtur. Dhe në këtë po e kuptonim pjesë, copa. Por diskutonim në kish, mbaj mend, sikur se sot ishim në qytet, edhe qyteti nuk për gati 10 vite nuk mirëmahej më. Rrugët ishin kështu me gropa, nuk ishte ndriçim, nuk ishte investime, as sekundi. Edhe unë i thash një grupi të vogël besimtarëve, thash, Perëndia do të bëjë që këta njerëz shumë shpejt do t'i largojë. Ata thanë, në sjellje keni zbulese. Në këto momentet çka profet letësh të bësh. Njerëzit me njihet do të përqafojnë. Jo, nuk them që kam një zbulesë, po. Unë hetoj një gjë, që këta që kanë ardhur këtu të na administrojnë, ata nuk e investojnë asnjë dhe një të quhej denar, se thosh një euro ose një lek. Por vetëm merrnin pleçkisnin, merrnin. Unë nga kjo kam kuptuar që nuk do të jetë i gjatë nuk jetë e gjatë koha kur liria do vjen. Kështu që, për shembull, është një varg që ne po mbështetshemi shumë atje tek psalmet edhe tek profeti Isaia, kur thuhet se njeriu i cili ka vendosur shpresën tek fuqia e kalit, do të shumë shpejt do të thyej qafën. Ishte kjo nga Isaia. Edhe kjo normal që ishte një kontekstualizim i vargu, sepse ishte thënë për mbretin e Judës e kështu, por ne e lexonim sot, ata kishin vendosur forca tek tankët, kishin vendosur atë superioitetin ndaj popullit tonë. Edhe ne po e lexonim këtë vargje edhe esnim për rrugë dhe po i shpallnim kështu rrugëve, godinave, njerëzve, nganjëherë edhe policëve, ku ishim afër. Edhe nganjëherë bile edhe i preknim me qëllim gjoja sikur fatin kështu. Rastësisht po. Edhe bënim kështu një betejë të tillë duke i folur gurve, duke i folur ndërtesave dhe njerëzve kështu pa adresë. Kjo neve na bën sikur Perëndia është këtu, edhe ai do të shpëtoj, edhe kjo ka qenë njëra nga praktikat që ne i bënim për shembull si të krishterë.
Megjithatë, pastor, sot, 20 vjet pas luftës, ndoshta edhe në komunitetin, në bashkësinë tuaj, ju keni njerëz që kanë humbur familjar, patjetër në Kosovë ka shumë, por kur shkon edhe takon këta njerëz, edhe në Bibla na mëson si të falim, si të duam marrëmiqt. Kjo është ndoshta gjë më e vështirë që mund të bëhet këtu, si e shikon? Sa e lehtë është të falësh sot? Shiko, ne kur lexojmë sot si të krishterë, dhjetën e vjetër, na duket sikur Perëndia është të bash atë besim duket është e vështirë edhe kërkon Perëndia shumë. Ka 6.000 urdhresa, ligjet shumë ta bëj këtë, mos e bëj këtë. Edhe ne dim që askush nuk plotësoi ligjin nga ato gjitha ato kërkesa. Mirë po, tani kur vim tek hiri i Perëndisë me anë të birit të tij, edhe kur na është thënë nga Krishti që ti duam edhe armiqet tan, na duket një gjë, sidomos në ato momente ne përmendon me Zot, po. Sikur jemi në parajs, këtë varg do ta plotësoni. Na hiqet edhe këtë. Po, por si të çfarë implikimesh ka ky në jetën tonë përditshme. Dhe kjo është njëra nga ato që është ballafaqimi më i madh. Ka qenë masakra e Reçakut. Ne kishim studim Bible. Edhe u mblodhëm një grup. Por ne shikonim lajmet. Ishin 3 njerëz që njërit ishte hequr koka, një tjetrit ishte hequr zemra, edhe një tjetrit duket se ishte prej krahu kështu. Edhe kjo ishte ajo, ishin shenjat me qëllim ishin bërë që të friksoheshin njerëzit edhe ta braktisnin. Me qëllim ishte po zemra, koka, krahu e kështu. Dhe ne nuk mund ta merrnim veten si të krishterë kishim studim Bible nga kjo përvojë dhe kishim ishte urrejtje patjetër, ishte urrejtje edhe po flisim kështu edhe po piqshim të kthehemi te fjalat, të lexonim kështu edhe u mbyll takimi si u mbyll. Mbaj mend, në atë kohë isha vetëm unë në objektin ku e kishim me qira. Dhe unë e dija që kisha urrejtja ishte këtu dhe dija që po më katoja kështu edhe po thoja Zot, më fal, po kam pa televizionin tjetër dene dhe do të kaloj kështu. Provoja prap, nuk hiqej urrejtja. Edhe ka qenë shumë moment interesant. Ishte mbrami, nuk ishte rrymë, se ndali rrymë se korrentin e mbrami ndali kështu. Edhe ishte një moment kur nuk e di se si frymë e shenjtë, po më udhëheqte që unë të lutesha në gjuhën serbe. Edhe ti bekoja serbët në gjuhën e tyre. Së pari ishte udhëheqje nga fryma që të këndoj të lavdroj Perëndinës në gjuhën serbe. Unë po ju urrej, ti po... Ne po shpallim gjithmonë këtë fjalën që Zoti ju në adhurohet në gjuhën shqipe, edhe tani në gjuhën serbe, jo. Edhe, por unë dija disa këngë në serbisht. Edhe pastaj kam filluar me këndua Slava na visini, lavdi Zotit në lartësi. Edhe kam qenë vetë, nuk ishte asnjë person këtu. Nuk e dija kishte ndonjë engjëll, nuk kam pas asnjë, nuk po them, po ishte kështu, ambienti ishte kështu. Edhe që di për momentin fillova që të ndjesha më mirë edhe ishte pak kështu. Por kur mbaroi kënga, unë vrejta më vonë, sërish urrejtja po fillonte. Dhe fryma shenjtë po kërkonte prej me që të bie në gjuhën edhe ti bekoj ata serbët, popullin serb, ushtarët që kanë në gjuhën serbe po ashtu. Edhe u e bëra atë punë. Edhe fillova që t'i them. Bože moj, Perëndia im në gjuhën serbe falja ata sepse e bëjnë kështu dhe bekoj kështu. Edhe unë vreja që paqja po vinte, po ndërtohej edhe diçka Zoti po më jepte mua një mesazh. Dhe sa herë që vinte kjo arma e urrejtjes, unë atëherë bëja me këtë në serbisht. Edhe kështu unë po e menaxhoja veten. Nuk i kam thënë atëherë asnjë të krishterë, asnjë shqiptari, asnjë. Por më pyetën një herë disa serb, të krishterë, më pyetën për këtë dhe sa ta mendonin që s'kishte këtu një luftë edhe nuk ka ndodhur gjithçka, ishte një skenario. Dhe
kur u tregova këtë ishte momenti pikëthese atyre që kuptuan se si Zoti ka punuar diçka bile kështu. Momentet të tilla ka pasur shumë gjatë luftës, se ishin kështu aktiv, ne u tregova nuk isha një person që isha çdo herë kishin të rrien në shtëpi, jo. Vizitoja besimtarët, njerëzit, fëmijët. Mbaj mend ishte një person aty më thoshte, të lutem, nuk ishte i krishterë. Më trego çka do të bëhet me ne. Thash unë nuk di, unë jam me ju këtu, po ti je njeri, Zoti ti duhet na tregosh. Ti mbase të ka treguar diçka. Po, a do rrim këtu, do të na vrasni, do të ikim, a do të kështu. Nuk di, unë bashkë me juve. Edhe ai çdo të mëngjes vinte, a je këtu? Edhe sepse priste televizje ti, po. ai ishte urdhri. Ishte kështu, ishte çudi, si njerëzit në kohë kriza të japin një detyrë që ose ne duhet ta lumi, nuk e dim, po kështu kam menduar shpesh pse ai person çdo herë më pyeste, çka do bëhet, çka duhet të bëjmë ne, kështu. Unë kuptoj sot më mirë sepse ndoshta është dashur më shumë kjo fjala profetike e Zotit në këtë rast të proklamojë, të shpallej më shumë se sa të ishin modest në veprime. Gjatë luftës, po edhe tani pas 20 vjetësh, fakti që ju vazhdoni edhe shumë fort shërbesën tuaj këtu, besoj që e keni marrë atë përgjigje në pyetjes që bëm pak më parë, pse Zoti e lejoi. Po ndoshta sot në këto momente, çfarë do i thoje dikujt që mund ta ketë bërë këtë pyetje? A mund të themi që Zoti është në kontroll të gjithçka, pavarësisht se çfarë ka ndodhur? Po, në bazë të sovranitetit të tij nuk ka përgjigje tjetër, është përgjigje diet, që është në kontroll, po edhe udhëheq, edhe kështu. E di që nganjëherë të krishterët thonë, po ai lejon. Do shta lejon, nuk më pëlqen vetë ky përshkrim, por kuptoj pak çfarë përpiqet të thuhet nga ana teologjike. Po nga natyra e Perëndisë se ne kuptojmë, është që Perëndia na ka dhënë perspektivën e vet që çdo gjë të vështirë do të kthej në të mirë, edhe kundërshtimet do i kthej në përfitimet. Edhe sepse këtu tregon që është Perëndia nuk është një mjek që do të qepë dhe do të bëjë më mirë. Nuk është kështu. Nuk është një bari që do të pret me miell dhe pastaj do të pret të korrë, sepse thotë unë në korrë ku s'ka miell. Pra, kështu kuptohet Perëndia që do të bëjë gjë e re, edhe që s'ka qenë hiç, edhe atë që është kocka, si i tha profetit Elia, të thara, unë do të bëj prap, do të bëj me mishë, do të bëj me nerva, me flatra, me gjitha këto do të fluturoj. Pra, ne kështu do të kuptojmë Perëndinë, se nuk është një Perëndi sigurisht një fuqi shtetërore, NATO që ndërhyjnë bëhet më mirë, ti keni aksident, shkon te mjeku, bëhet skanimi edhe në rregull, kjo është njerëzore, humane. Pra, problemi është se në shumicën e rasteve dhe ne kur predikojmë, si ne kuptojmë Perëndinë është nga pikpamja njerëzore, ne i themi të keqes, të vështirës vështirë. Por nga pikpamja e Perëndisë e keqja ai që ne e identifikojmë, nuk është e keqe, nga ai. Ose e vështira, nuk është e vështirë. Pra, kur po ndodh luftra, kur ndodh vështirësia, kur ndodh përndjekja, kur ndodh kërkimi të thellave, është Perëndia, është mënyra se si po kërkon që ne të formsojmë dhe të na jap shtatin e vet. Ashtu sikur se te Kolosenave që thuhet që ne duhet të rritemi në sipas shtatit të Jezu Krishtit. Edhe ne dimë se si ai është ballafaquar. Për të ilustruar këtë, kishim një motër që friksoi shumë nga luftra, nga këto lajme dhe ai për çdo herë vinte, pastor të lutem hajde lutur për këtë problem, se kështu po ndina për këtë. Edhe ishte 4 vjet kështu. Edhe unë isha ai pastori i mirë. Po hajde urdhëroj dhe lutemi, Zote, falënderit. Rrethoje me engjëjt e tua, ti je i mirë kështu. Dhe një herë kur erdhi, ishim kështu ballë për ballë, ishim në zyrë, edhe thosh, në rregull, po lutemi. Zakonisht mbyllim syt, ulim kokat, luteshim. Ka një herë lutja jonë bëhet predikim me mësim. Por atë ditë nuk e ula kokën, nuk mbylla syt, por fillova me u lut. Perëndi, lutem që ti bërë që kjo të kaloj sjarrin
bëhet që ti ta vendosësh edhe më poshtë, bëhet që ti shtosh edhe më shumë probleme, edhe më shumë të lashe. Edhe vreja, ajo nga dalë. Hapi syt. Hapi syt, po më shikon të mua. Hapi të syt. Çka ndodhi? Pse kështu? Edhe dikur në thash, amen. Ajo nuk tha amen. Pse kështu? Si u lutë kështu, pastor? Edhe unë i shpjegova, që do thotë. Ajo më kur nuk ka ardhur të kërkoj lutje kështu. Sepse u rrit në besim. Ajo duhet dinte që do të lirohej, të kalonte flakët, të kalonte urën, të kalonte këto, edhe pastaj ishte mirë. E shpesh kërkojmë ti minjanojmë edhe jo të dalim më të fortë Po, kjo është teologjia e kërkimit pragmatik, ku Perëndia është fornitori jonë, furnizuesi jonë, ku është depoja jonë, edhe ne faktikisht sikur kemi ndrua rolet. Ndërkohë, sot çfarë mesazhi do doje të ndaje me gjithë ata shqiptar të Kosovës që kanë padyshim plagë akoma të hapura nga ajo, se ndoshta mund të jetë ende e freskët kujtimi gjithçka e ka ndodhur. Po, është e qartë që kanë nuk di si quhet ajo plagat e gjalla, plagomat më duket, ose ka një term tjetër mjekësor. Kur fillon pak të shërohet, pastaj ti ose do të prekësh, ose do të tensionosh, edhe do të shndrohet prap një varr, që quhet si varr e gjallë. Pra me se mbaj mend quhet plagoma, varrat e gjalla. Po furrata, po ashtu është një tjetër term. Mendoj se jeta sociale që po zhvillohet këtu, politike, kështu, ka bërë që shumë ata njerëz që ishin me këto plagë të vriten sërish. Edhe kjo ka bërë që masnaj gjendja nga njerë të bëhet edhe më keqe se sa që ishte në fillim. Janë shtresuar, duhet me thënë që janë shtresuar disa plagë dhe disa gjëra në jetët e shumë njerëzve, në kujtesë, në ndërgjegje, në raporte ndërnjerëzore, në raporte ndërfqinjësore, në raporte ndërnacionale. Sepse edhe politikanë, po ndoshta edhe pjesa tjetër e njerëzve nuk kanë qenë shumë kujdestar të këtyre vujtjeve dhe këtyre problemeve. Ne kemi pra dy probleme të pasgjitura nga çështjet e luftës që janë brengat kryesore. S'po them statusin politik të veriut, po problemin që ne kemi diku rreth 1000, ndoshta 200, 300 apo 1500 njerëz që janë të humbur, të shpallur, që nuk dihen ku gjenden, ku janë. Kjo është një. Nëse secili familje nga këto 1500 kanë nga 5 antar, ose të themi maksimumi 10, shiko sa i njerëzit. Sa mia bën. Problemi dytë është që nuk është prek hiç, edhe s'merret askush, janë më se 20.000 femra, gra kosovare të dhunuara. Që nuk e dim kush janë, nuk është marrë askush me to, nuk është dënuar askush. Edhe kjo është një tjetër problem që është i fshehur. Problemi i parë është temë që njerëzit dinë. Po problemi është evidente, janë zhdukur. Problemi i dytë është se ajo nuk është bërë ende temë. Dihet, por nuk është bërë temë ende në shoqërinë tonë. Vetëm 120 veta nga gjithë ky numër deri tash janë deklaruar se janë pranuar si dëshmi. Nga gjithë ai numër. Pra, ky proces dhe kjo lidhur me mesazhin, lidhur me gjendjen është se pasojat e ende. Prandaj edhe ka tensione, prandaj edhe ka probleme, ka dhe vetvrasje që është rritur shumë në Kosovë. Prandaj ka dhe dhunë nga njëherë në familje, dhunë në shoqëri, kështu. Prandaj nuk është arritur ajo çfarë është falja, jo se jo, nuk arritur as trajtimi që të ndodh, por unë mund të them që gjërat mund të përkeqësohen edhe më shumë. Tani ka zhgënim të njerëzve. Zhgënimi është sepse ata që duhet të ishin kujdestar,
të ndihmonin, ata tani janë futur më shumë lakmive të tyre personale edhe me abuzimin e paras, fondeve shtetit, pozitave tyre, që tani bën që njerëzit të humbin edhe shpresat. Edhe unë mendoj që nëse kështu shkon ende, ashtu sikurse Luteri ka përshkruar imazhin e rritjes së mëkatit në shoqëri, ai ka thënë sigurisht është punë e asaj atij topit fillestar të borës. Orteku. Jo orteku, po kur bën një dordolec, kupton, merr një top të vogël edhe sjell. Edhe sa më shumë që sjell, rritet bëhet i madh. Kështu ne jemi në një lloj cikli si Kosovë pas 20 vitesh që mëkatet janë duke u rritur, që zemrojnë Perëndin edhe japin si thosh atij ndoshta mosdurimin për gjërat që bën në jetën tonë këtu. Pra tani është lakmia ka që madhe, sa që mundet shumë bekime të zbehen ose të prapsohen. Edhe Zoti do ndërhyj, unë nuk e di si, por besoj që Zoti do ndërhyj në këtë gjendje. Sepse ka vujtje me mia njerëz. Dhe ne nuk mund të ecim kështu. Kjo është krejt ajo çfarë dëshoj të them. Megjithatë, unë shpresoj dhe uroj që ashtu siç se shoh përparim në Kosovë, edhe besoj që me bekimin e Zotit do ketë më shumë, kështu që unë këtë uroj për shqiptarët e Kosovës. Unë falenderoj gjithashtu ty për kohën edhe për intervistën e këndshme që realizova. Po ishte bekim, faleminderit që keni ardhur, mund të vini edhe më shpesh. Patjetër, faleminderit.